para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Bolleku dhe Fati i gjen dy shenjat të zodiakut me 16 nëntor 2024, një ditë e mbushur me energji dinamike, harmoni të përzier dhe transformim. E shtuna fillon me një atmosferë të butë, të përqendruar tek zemra, duke ju inkurajuar të ndiqni rrugën që sjell më shumë gëzim dhe përmbushje emocionale. Është një kohë shkëlqyer për të lidhur me të dashurit ose për të zhytur në një moment bukurie. Me hënën e dëmt, do të gjeni veten duke përqafuar ndjeshmërinë dhe thellësinë tuaj emocionale dhe duke u ngarkuar drejt dëshirave tuaja me besim të pafalshëm. Energjia e qetë e dëmit kozmik do të na jap guxim të përqendrohemi në atë që ka më shumë rëndësi dhe ta ndjekim atë me gjithë zemër. Binjakët, mundësitë shumta kanë të bënë me mbajtjen e plotë të argëtimeve tuaja të preferuara, të bisedoni dhe flirtoni. Marrëdhëniet tuaja me të afërta janë në qendër të vëmendjes dhe ju jeni gati të mëgjepsni këdo që ju jep kohën e ditës. Ju jeni një mjeshtër në nxitimin, duke përdorur natyrën tuaj të adaptueshme për të fituar para, por keni kujdes të mos e teproni duke u përpjekur të provoni vlerën tuaj. Virgjëresha, me dietën e akrep, 16 nëntori shënon ditën e stinës tuaj dimërore, sepse është e mbushur me aktivitete dhe lista të pafundme detyrash. Jeni në modalitetin maksimal të zgjidhjes së problemeve. Mendja juaj është e zënë si një bletë, e ushqyer nga kurioziteti dhe dëshira për të mësuar gjithçka për çdo gjë. Ana juaj introspektive po fillon gjithashtu me kohë për reflektim, ëndra të gjalla dhe punë të papërfunduara gati për të zgjidhur. Mund të merrni lajme nga larg ose të zhyteni në tema që zgjerojnë botë kuptimin tuaj. Për momentin, jeni të përqendruar në komplotimin e lëvizjes tuaj të radhës me fuqi të madhe.